Karrigja pranë pianos është vendi më i rehatshëm për të. Ndërsa tingujt e këtij instrumenti muzikor janë arma e saj më e fortë. Artistja shqiptare Merzana Kostreci po bën karrierë si pianiste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një ëndër të cilën e ka qysh nga fëmijëria. Kam nisur pianon që e vogël dhe kam vite që performoj për publikun. Jo që është veçantë për mua me pianon, është mua më pëlqen të gjitha llojet e muzikës, por kur i bie muzikës klasike në piano, për mua është si një shprehje në ato që unë mund t'i ndjej dhe nuk i them dot me fjalë. Edhe kënaqësia më e madhe është kur unë mund ta përcjell ndjenjat e mia nëpërmjet muzikës tek publiku. Pianistja Kostreci deri tash ka realizuar disa performanca në Evropë e SBA. Çmimet artistike të fituara në Shqipëri i mundësuan asaj shkollimin në Universitetin e Muzikës në Köln të Gjermanisë. Por diplomimi në vitin 2003 duket nuk i mjaftoi Merzanës. Ajo vazhdoi studimet për piano në Universitetin e Marylandit në Shtetet e Bashkuara. Artistja Kostreci tregoi për zërin e Amerikës, për vështërsit që mund të ketë një emigrant për të bërë karrierë në Amerikë. Nuk është vendi ku ke lindur dhe ndonë që i kohë që të krijosh një reputacion si muzikante. Edhe gjithashtu është, kam pasur vështërsi si tu ashtë si muzikante klasike. Këto komente, pianistja Merzana Kostreci i bëri një ditë para koncertit që pati në qendrën e artit Katzen në Universitetin Amerikan, ku interpretoi për para një publiku me shqiptar e të huaj. Pjesët që kam zgjedhur për këtë recital janë kryesisht pjesë të stilit romantik. Muzika e Chopinit është shumë intime në përgjithësi dhe i kam zgjedhur tamam për këtë temën e pranverës edhe për sezonin e pranverës. Interpretimin e saj e shoqëruan duartrokitjet e gjata. Më vjen turp ta them se kjo paraqitje i ka tekaluar pritshmëritë e mia. Kjo artiste mori duartrokitje më se të merituara. Për mua është privilegj të jem këtu dhe e falenderoj për këtë. And I'm grateful. Nuk naqem shumë sonte. Merzana në mbajti pezu me muzikën e vetë. Ishte knajsi jo vetëm për faktin që ti shkon diku në një sal koncerti dhe digjon muzikën e bukur, por për ne është shumë e veçantë dhe shumë e rëndësishme për të supportu njëri tjetrin. I think Mary is so... Mendoj se ajo është shumë e talentuar, luan me pasion, jam e mahnitur nga fuqia e saj, jam e impresionuar nga pjesët e luetura nga ajo. Të gjitha vepre që ajo luajt i sot ishin jo vetëm të bukura, por kishin të gjithë atë spektrin e emocioneve, që duke filluar që nga ato emocionet romantike dhe ashtu dhe ato më të fuqishme. Merzana Kostreci në pret një rrugë gjatë drejt synimeve të saj, por ajo premton se nuk do të ndalet në rrugëtimin drejt suksesit, krahas punës së përditshme që bën si mësuese pianoje. Herën tjetër ajo synon të sjell para publikut tingujt e saj në një koncert me orkestër. Për zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.